sa me përfaqësim politik. Po përshkymë nga zhjetë ka njerë për dështëm për shkak. Po flasë, përshkëtoj si gjitë në bazë deklaratave dhe të qeveribet kalume, deputetet kalume, cilëtojnë që nuk aj, s'ko penga, i këthejt pram punën e vetë, s'ko s'qahupaj, dhezi mirë, boni pare s'boni. A i këthejt si interesën, se ko penga aktivitetet vetë politikë, asë nuk ka sentiment për subjektin, se me në anate që ato i ka marë sa pozitë dhe u kry. Po, menoj që prap këthejmit e kjo zingjiri, halka e funksionimit edhe kërkesës që deputet tjenë ma shumë makineri votimi si sa kontroli. Si kur deputetet qovët edhe të pozitës, të ishin mbikëqyrës, të kontrolu se punës e qeverisës, punës e ministrave, ministrat kishin me posë tjetër performansë. Mirë po momentin kur deputet, se cilin vendin, se cilin mos punë, edhe se cilin punë e aprovojnë me sy mbyllën, atër edhe ministrat, edhe qeveria nuk ka me qenë shumë e kujdesme. E sidomos në situatën që shemi na ku nuk kemi opozitë të kësefare. Ose me thonë drejten nuk është që tek qytetarët kanë dikem kritikat e opozitës për shkak që kanë qeverisë për 20 vite. Kështu që si kur të kishim një pozitë prej deputetëve të kontrolit të mirëfer edhe të marrës në përgjërsi të se cilit minister për shkak që komisionet dhe raportimet e ministrave në komisioni jenë për këtë punë dhe jo që në momentin që vjen ministrat të ju thurim lavde për punën se për që ata paguan, që atë punë kanë me bati, me shku me punu, nuk kanë me shku me nejtë, nuk kanë nevoj me falenderu edhe me lavdu një ministrë pëse ke punu, se për qaj është arsuja pëse a i ka shku atë. Mirë, për kur vjen atë unë, duhet me marë për se cilin detaj në pytje edhe me japë sugjërimet edhe këshilat cilat kom për fushën specifike. Por, fatkecisht, si kultur edhe si politikë bërë, është e kunder dhe e kësojna. Dhe në këtë mirë nuk ishë posë fare rëndësia, këshin politikë, ministri, ajo. Bile unë njëm ma shumë e mendimit që ajo duhet jetë profesional, i fushës, jetë kërësisht që është ka përgatitje menagjeriale, ka përvoj menagjeriale, sepse ka të bëjt me menagjimin, edhe nuk ka të bëjt, unë menoj që nuk mendonit që pengu politikë është ajo përgjësia edhe nuk e bëni njëri arrogant edhe ndaj deputetit, edhe ndaj aktivistit, edhe ndaj votusit? Nuk isha thonë, pak të praktika deri tash nuk e ka tregu. Ka tregu që shumë deputetet kanë pas numër shumë madhë votave dhe në bështetve në momentin që kanë morë pozitë e ekzekutive, ka kopë këgja shumë arrogantë.